Përshëndetje, Brunetts, unë jam Megi. Unë jam Kesi dhe ne vim nga Albania. Nata e sotme për ne është shumë e rëndësishme pasi është si një provë që ne dalim për herë të parë në një skenë të tillë dhe jemi lodhur aq shumë për ta punuar atë këngë dhe për ta nxjerrë ashtu si duam ne, saqë shpresoj të na dalë ashtu siç e kërkuam. Ju pushim. A good job in the city, working for the men every night and day. Come on, and I never lost one penny of sleeping. Brunetts, Miriam. E dua vërtet shumë të dyshe. Këto dy vajza vokalisht për mua janë realisht si dy binjake. Janë identike në të kënduar, mënyra si i nisin, si i përfundojnë frazat, intensiteti në të kënduar. Janë shumë të sakta sikur të kishin një jetë të tërë në skenë bashkë. Edhe si mund të ishin ndryshe, janë nga Elbasani. Bravo vajza. Bravo Pandi. Duke qenë që vajza janë nga Elbasani dhe unë dhe Miriam kemi pjesë nga Elbasani, absolutisht nuk mund të them asnjë fjalë të keqe për juve, jeni fantastike. Bravo Pandi që ka punuar me juve, keni një sinkron të jashtëzakonshëm. Alban? Po, mos keni dhe diçka nga Vlora? Jo. Noi prej ardhi, noi stërgjysh. Xixat, xixat i kanë nga Vlora. Shiko, unë mendoj që vajzat duhen përgëzuar edhe për faktin se kanë ardhur si duet, apo jo, si grup. Po. Nuk janë bërë gjatë rrugës dhe kjo është një plus shumë i madh. Njihen për një kohë më të gjatë, shkojnë shumë me njëra tjetrën si vokalisht, si fizikisht. Kanë bërë zgjedhjen e duhur, shumë energjike dhe për moshën që kanë, janë shumë të intonuara, janë shumë mirë vokalisht. Shumë të mira. Sepse janë shumë të reja. Me që Mirjami dhe Bleona janë nga Elbasani dhe gosat janë nga Elbasani, ato kanë gjetur dhe atë kimi që kemi unë Albani që jemi nga Cerriku. Gëzojmë që unë njohëm. Unë jam shkodrane, vetëm për korrigjim sepse më mërziten shkodrane, unë jam shkodrane më origjinë. Unë kam ndenjur në Elbasan dhe karirën e kam filluar në Elbasan dhe sigurisht publikut e Elbasan dhe jam shumë mirënjohëse. Bukur, ikë sapsir Brunetts dhe Brunetts nuk shkojnë Elbasan sonte. Ka që thjeshtë është qështja, suksese.